Vdekja Nejmiho, që s'ka risjell sërish në opinionin publik influencën e së vejës e diktatorit në politikën e periudhës së komunizmit. Edhe pse fillimisht roli i saj ishte në prapasken, historianët e konsiderojnë përgjegjëse për krimet e kohës së diktaturës. Sigurisht ka luajtur një rol të madh i cili nuk është i zbuluar. Është, do thoja unë, përgjegjëse më shumë se kushdo për gjithë krimet që janë kryer në Shqipëri. Edhe pse nuk ka shumë dokumenta të cilat e lidhin me krimet e komunizmit, sipas Metës, së fuqia Nejmi e Hoxhës u rrit me sëmundjen e bashortit të saj dhe vdish ditën në mërkur pas një pendes. Zvetnimin e tij e ka përdorur për të fuqizuar pozitat e veta. Gjithkush mund ta kuptojë qartë antihumanizmin. Ajo nuk shfaqi asnjë lloj pendese dhe e mbylli jetën, do thoja, duke mbetur ajo që ishte. Fuqia pas fronit. Rishkrimi i historisë së Shqipërisë ka nisur pak vite më parë duke u konsideruar si domosdoshmëri, por për Metën duhet kohë dhe mbështetje financiare që deri në këtë moment e mungojnë. Nuk është një akt që bëhet për një vit, për dy vjet, për pesë vjet, për katër vjet. Ndoshta do të thojë që forcat nuk është se janë kaq të shtunta, sepse në Shqipëri ka edhe një problem madh, nuk është se ka një inkurajim shumë të madh për kërkimin shkencor nga shteti. Historiani Beqir Meta tregon që për të shkruar historinë e periudhës së komunizmit kanë kërkuar edhe ndihmën ndërkombëtarëve nga arkivat e Francës, Italisë dhe Anglisë. Këto dokumenta tregojnë fakte të marrëdhënies së ndërkombëtare të Shqipërisë komuniste.